Mandatin e tret, Kryeministri Edi Rama synon ta përmbyll me rritjen e pagës minimale në 25.000 lek në prill të vitit 2025. Rritja e pagës minimale për te parashikimeve si pas kreu të qeveris imponon edhe rritjen e pagës mesatare në vend për të rri e kujlibruar piramidën e pagave, qka si qa i thekson, do të bëhet një kosisht në muajnë prill të kti viti. Në këtë muaj, pra në prill njësë aplikimi i pagës minimale 20.000 lek, nga 34.000 lek që është aktualisht. E kemi nisur nga vendi i fundit në rajon për nivelin e pagës minimale, dërsa me rritjen e fundit në gjitemi në vendin e tretë baras me Macedonin e Veriut, duke lën pas Bosnjë, Hercegovinën dhe Kosovën. Në një postim në rritet sociale, shefi i mashurancës thot se rritja e pagës minimale në këto nivele ka te i kaluar edhe objektivin elektoral të sëmajtës, që ishte arritja dheri në 38.000 lek dhe që nuk merte parasysh inflacionin e agresionit rus në Ukrajinë për të gjunjëzuar ekonomikisht në bare Europën. Disa komentojnë se paga minimale duhet të bëhet 70 apo 80.000 lek, por për dogaritja pagës minimale bazohet në produktivitetin ekonomik dhe konkuru e shmerin, jo në dëshira tona, asë një vendi rajonit nuk e ka një minimum të tjith, zhdo rriti artificiale e saj, si edhe me shpitësi pasoja destabilizuese për ekonomin, punësimin dhe finansat e vendit. Për të zbutur koston të e kata biznese që kanë shumë punonjës që marrin pagë minimale, qeveria du të pagua sigurimet shoqërore dhe shëndetsore për diferencen e rritjes, për ti kryuar frumarje biznesit të rrisë zinëgjirë edhe pagat e tjera të punojnësve që kanë eksperiencë profesionale dhe produktivitet. Paga minimale u rritë dhe në vitin 2022 nga 32 në 34.000 lekë dhe pas gati një viti në muajnë prillë pëson rritjen e tret në 20.000 lekë, ndërsa nga viti 2030, kure majta erdi në pushtet, paga minimale në atë kohë 22.000 lekë, me premtimin që në 2025 në të arri në 25.000 lekë dëfishohet.